pra duke dhënë gruas një rol, po them, dominant në shoqëri. Shikoj se keni dhe ju vajzat fajn, keni dhe ju gratë fajn. Në zonat rurale është pak çështje kulture. Kur ti martohesh, babai dhe nëna thotë, mirupafshim, rruga mbar dhe familja jote është familja burrit. Pra, unë e lidhë më shumë një element kulturor, si duhet të jetë, sa, unë në auditor, duke qënë që punoj në mënyrë intensive me studentët e mia, e gjëja parë që u them vajzave është shkollimi. Shkollimi dinjitoz për një vajzë dhe nesër për një grua është gjëja më e rëndësishme dhe më e pa diskutuar që të shpëton nga këto makabra që neve kemi parë ditët e fundit në media. Këtu fillon ABC-ja e ndjenjes së sjelljes, pra të një konfidence dhe të një pavarësi ekonomike që krijon një vajzë e re dhe pasaj një grua dhe një nën. Mos haroni që edhe gruaja është përgjegjëse për këtë fatkeqësi që ne kemi në Shqipëri, a? Se? Po sepse nga ajo nis çdo gjë. Nga ajo, nuk, tani unë nuk po flas për gruan që është e mbyllur, që ka halle të veta diku në fshat se s'ka çfarë të bëjë më shumë. Po edhe ajo që është e mbyllur, edhe ajo është përgjegjëse për edukimin e mirë ose jo të njeriu të ri në shoqëri. Sepse burri është një jashtëtoksor i palishëm në jetën tonë të përgjithshme. Patjetër që edhe burrit mund i kërkohet llogari. Por unë mendoj që fatkeqësia më e madhe e këtij vendi është gruaja. Ka ajo problemet e veta, ka ajo hallet e saj, pa kemi ne halle fëmijët e saj, ose mësuesja ose doktoresha që na transmetohen. Sepse ka një lloj kështu seksizmi që kjo shoqëri është e keqe se janë burrat e ligj. Jo, jo. Edhe burrat dhe gratë janë të barabartë në këtë shoqëri, në të mirë dhe në të keqe, se po flas tani sikur po bëj mesh. Por kam përshtypjen se përgjegjësia më e madhe është e gruas. Nuk dua të vë dorën te një rast i caktuar, por ne e dim shumë mirë që burrat nuk janë të sjellshëm. Po drejti ta haj, jo të gjithë burrat nuk janë të sjellshëm. Patjetër, patjetër, po e bëj, po e çoj deri në fund bisedën, pra po e çoj deri atje ku po e thënë që burrat janë qenie të rëndomta. Po bëj një parantezë për mos të keq kuptuar ti. Jo, nuk keq kuptohem. Po drejti ta haj, sa herë mund t'ja kem hapur grave derën në markete, në ashensor, edhe diku tjetër, ku diun kur shkon në spital, si nuk të përshëndet njëri të thotë faleminderit. Si nuk të shef njëri në sy dhe të thot një gjë të mirë, pozitive. E kuptoni sa problem, nga këto probleme të vogla nisin ato të mëdhat. Unë dua të shtoj diçka. Mungesa e role models, pra të paturit një gruaje si model, pra si identiteti një gruaje model. Shpesher pyet studentët, ja, ta mbaroj të lutem. I pyet studentët, a ke një zonjë, një grua, një shoqe që e adhuron, do të bësh si ajo? Ja. Dhe ngrenë supet. Çfarë ka ndodhur për arsye të komercialitetit? Më mirë që s'kan se edhe ju personazhet publik vajza jeni pak të për arsye të komercialitetit, rrjetet sociale, TikTok, Instagram japin një vëmendje të jashtëzakonshme vajzave të një profili, po them komercial, të një pasurimi të shpejtë e tjera me radhë. Dhe së dyti, pak po citoj studentët se kanë rrjetet sociale, kanë vëmendje që vajzat apo edhe çunat, pse jo, duan ti kushtojnë asaj kategorie. Sepse çdo njeri poston dhe të gjithë duke nisur nga unë i pari e dim që postimet nuk janë jeta reale. Askush nuk poston problemin, hallin që përballemi çdo ditë. Që ti krahasohesh dhe do të kesh jetën e ngjashme. Po pse duhet të kem unë jetën që ti ndjek? Se duhet të kem unë jetën e Robert De Niro kur unë s'kam bërë rrugën e Robert De Niro. Që këtu kjo pra është gjeneza është problemi jo ndoshta, apo jo prandër? Atëherë, komercialiteti, lufta për klikime dhe për të pompuar imazhin e vajzave të showbizit, të bukura, të pasura, unë nuk kam parë së fundmi një sekond, nuk kam parë së fundmi që media t'jap hapësirë një mjeke të suksesshme, një ekonomiste je, një... Brandera, ja ku jeni në një prej atyre medjave, ju kemi marë si shembull për të dhënë shembull. Dhe realisht e them këtë me përgjegjësinë më të madhe që më përfaqëson edhe kjo logo. Unë në këtë studio kam marrë raste konkrete të kush e di sa femrave që i kam ulur këtu përballë, si e si që t'japin shembullin e tyre, kontributin e tyre në këtë shoqëri. Dhe është e vërtet, ndoshta këto shembuj nuk shihen, këto shembuj anatemohen, sikurse
me dhimbje të madhe e përmend Lira Gjikën vetëm për faktin se tha që ne shqiptarët kemi tendencë pedofilie në qasjen ndaj fëmijëve, po të lexoni komentet që janë bërë poshtë nga femrat, ishte denigrues. Dhe mua më vjen shumë keq që konstatimi im që kemi probleme sepse unë nuk dua të jap opinionin tim, prandaj dua që ju të më tregoni realitetin. Mediat e reja kanë sjell demokratizimin e informacionit, gjë e cila bën që çdo kush shpreh komentet edhe të stimuloj gjuhën e urrëties, sikurse përmendet nga komentet. Por nuk është kjo çështja. Është çështja ku një vajzë e re, një studente në auditor, ngre supet kur i thua ke një politikanë që ti pëlqen, zysh janë pak eksklamative politikanë dhe nuk na përfaqësojnë. Dakor. Po nga rjetet se duhet kemi një politikanë. Po nga një profesioniste. Se ju keni vetë një politikanë shqiptare që ju pëlqen? Që nga shkuara dhe tashmë? Po, pa diskutim. Arta Dade, Malinda Bregu. Po e një breziri Arta Dade për një gjë që ka bërë që të mbahet më në... Pra breziri nuk e identifikon, por brezin tim dhe për te pa tjetër që po. Pra këtë po mundohem të them që pra figurat sot që promovohen të vajzave dhe të grave, ndoshta duhet t'i asociojmë pak me lartë elemente komercial, do thoja, të pak të në medias online, sepse media klasike televizioni pajtohem me figurat që ofrojnë, po thajem, ofera televizive që vjen para ekranit edhe minutajët televizive. Shkolla është ajo që, kur them shkolla nuk them universiteti, them qerdhja, kopshti, filloria dhe nëndveqarja. Ato janë, tani që po vijat e ju rrugës, po shikoja një 3-4 adolescente të parë kur i nia, që po mbani një fëmijë vogël dhe po pini nga të cigaret elektrike. Edhe mund të ishin jo më shumë se 14 vjeç. Po nuk është shkolla, Elian, do është aty. Nuk është shkolla, po atje njeriu kalon kohën më të mirë. Është ajo zysha. Është ajo, e mbani më atë zyshën në Lezhë që i ra ideali me... Po. Me karike? Ha? Pse duhet një grua si ajo në Lezhë ti përmendi një djali në halle e sipër, ose një djali pa halle, ti përmendi, e mba mën ti babajnë të ndë, unë ty do të ngelë, ty do të bëjë kështu, kush është ajo grua që përmend gjëra personale në një hapsirë publike si që shkolla? Edhe i djali bëri veprimin që nuk e di që mund të përsëritet edhe nga të tjerë. Kur ju them që problemi ne e kemi të gruaja, me të gjitha hallet e saj që ajo ka, dhe pastaj aveshim burrit. Po cilë është problemi gruas? Gruaja në thelbin e saj, gruaja shqiptare në thelbin e saj është e pa edukat. Gruaja shqiptare është një gruaja më dinjitoze, e cila mban familjen, ka një karrierë të jashtëzakonshme. Nuk është burri, nuk është vetëm burri, është gruaja dhe burri. Po unë duke e do desha të... Po nuk mund thoni që gruaja shqiptare është e pa edukat sepse nuk ju tha falimderit kur ju i hapë derën. Jo. Se kjo është falimderit... Politikisht nuk është korekt kjo që sa po thasë. Falimderit, po unë e kam të jetuar këtë gjë dhe kur e kam të jetuar të gjë pa tjetër që më shqetson. Ju ma silni konstatimin tuaj njësoj si pedofilia që tha Lira Gjika, që na ushqetsuan gjitha gratë dhe burrat e Shqipërisë, se ne kemi qasje pedofilie kur pusim faqen fëmijëve.